Slušaj, besim ima dobro. Unuku, a? Kjo rrugë që ju nis kjo, kthim mrapa s'ka. Nuk është lehtë. E sidomos nëse bjeni në burgje. E, e, degu, ndalu, ndalu! O vdekje, o liri. Nuk na ka met tjetër rrugë. Është e vërtetë. Kthim mbrapa nuk ka. Ideali për atdhe po na shtyn me vazhdu mos mu nal. Shkollën shqipe nuk bën me nal. Edhe në qoftë se na kushton kjo me jetë. Qe, qe ça bojnë? Zoti i vraft, na i mëtën rinin, fmin. Do të me pas kujdes. Masi hala nuk pa muj me jau kthy pushkën. Ah, hi, hi, po dej kur kështu more burra. Ti vete te shpia, a? Bujori nuk o kësajde. Ta këqyri, apo dojnë, u afru me i mrena ju. Hajde një mrena. Çekaj, Besa, çekaj. Unë po bom, kishe jam smut, për shkak të vajzës. E na pro kemi ardhë me ju vizitu. Se ki ide ça ka më gëzua Gimi e Bardha për ti. Me të hi në oborr, pa e thirrë. Edhe e ka thonë bre Tita, mos dilni në rrugë vetën. E tëtë na jenë nisë me shku të shkollë. Na ka marrë malli për klasën. Se ishalla s'na e merr mërgimit rinin e me shku nëpër rrugë të botës për një kashat buke me jetu. Mos dilni më për të shkolla, se është rrezik, nuk ka më shkollë. Po na jemi fëmijë kurgja s'bojmë. Diçka puna mirë nuk ka. Që që? Edhe diçka jo va. Eu? Mos e keni po naj patroll milicisë, atje te aja mahalla poshtë. Jo, se s'ka po patroll. Pse oj ti, ku po do me shku, atë përcjellëm, na. Që e bo marak aq shumë? Jo, baba, s'kam kurgjo, po gëzimin e kam mrena, po hajde shkoj mrena, hajde. Hajde, pa të së të Për besë nuk e kuptoj pse po kthehet. Mirë u kon me ik jashtë krejt. Pa nuk ishe pe merr se sakit. Po. Edhe hajde se këna me fol diçka, kam një muhabet, kam me kallzu diçka. Hajde me butë. Gëzimi është gjallë, edhe mirë shumë. Uf, djali nonës. Oj, drituj. Po puna është që do të me këshyrë, me bote qysh me qitë jashtë. Po thua. Po se rrezik është. No. Po rina bash pak se ti po mërzitesh. Hajde, hajde, e daft. Shtani! Shtani, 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 shtani. Po më doket sikur kerri Besnikut. E që pasha Zotin, musht jem prej tyne.